Aisha Demi është mësuese muzike në Kukës që ka kaluar me dhjetra breza, gati 40 vite që kanton e ka pjesë të saj të pandar, fëmijët i mëson dhe ushtron në muzikë me pasion dhe përkushtim. Jam plot 36 vite punë, 20 vite i kam në arsim, si mësuese muzike, dhe pjesa tjetër është pranë qendrës kulturore të fëmijëve, ku jam direkt me aktivitetet kulturore të fëmijëve. Ishte 5 vjeqe kur nisi të këndonte. Në vitet e saj të shkollës dhe jetës, primare u bë muzika. Që në moshën 5 vjeqar jam aktivizuar vetë në ish shpinë pionierit që quaj dikur. Pastaj, dëshira e madhe për të vazhdu muzikën, konkurova në liceun artistik të Shkodrës dhe fitova për kanto. Fillim pas mbarimit të shkollës mes më u punsova si mësuse. Për disa vite kam dhënë mësim edhe në shkollën e muzikës që ka qenë para disa viteve, por u mbyll në Kukës. Pastaj kam punuar në shkollat nëntëvjeçare. Kuksi kishte edhe shkollë muzike, sa do çudi të ngjaj, dikur Kuksi ishte më i pasur dhe aktiv në aspektet e artit, kulturës dhe organizimeve në këto drejtime. Shkolla muzikës në Kukës funksionoi për disa vite me radhë, po të marrësh parasysh Kukësin është qytet shumë i vogël dhe mundësia e punësimit për atë shumë nxënës që mbaronin maturën ishte shumë e vogël për punësim. Pastaj të mendosh mbas viteve 90, edhe Pallati i Kulturës, edhe institucionet e kulturës pësuan një zbeje me largimin e artistëve, instrumentistëve, këngëtarëve, edhe jashtëtetit edhe në drejt Tiranës. Dhe Pallati i Kulturës, domethënë edhe qendrat e kulturës në Kukës u zbehen disi. Mund të them që ishte edhe mirë shkolla muzikës në Kukës, por nuk i plotëson të kriteret e standartet normale për një shkollë artistike. Duke fillu që ambienti, që nga mësuesit, pedagogët e përkac. Të thej po. Po. Por gjithsesi, dhe temi që ka mungesa në fushën e artit, apo jo, dhe tani që flasë? Tani ka shumë. Ka mangësi për instrumentist, ka mangësi për këngëtar në Kukës, janë rapsodët, du më thënë ato që vazhdojnë, po unë e shofë edhe të kërkesat e fëmive për kurse, nuk kam dëshirë të vinë kurse dhe nuk kemi specialista për fushat ndryshme, nuk kemi një specialist për koreografi, nuk kemi një specialist për violin, nuk kemi specialist për pianon, sepse janë larguar dhe shumë mangësi kjo, nga isa e artistëve dhe instrumentistëve në Kukës. Si drejtoreshe Qendrës Kulturore për Fëmijë, tregon se kurset që zhvillojnë janë disa, të cilat i përkasin fushës së artit dhe sportit. Por nëse bëhet krahasim ndër vite, thotë se dikur kishte më shumë aktivizim dhe interes nga fëmijët dhe të rinjtë. Natyra e Qendrës Kulturore të Fëmijëve ose funksioni i saj është me aktivitetet sportive, kulturore dhe tekniko-shkencore. Është ndarë në tre sektorë. Sektori sportit ka grupet dhe ekipet e sportit, sektori tekniko-shkencor ka kurset e gjuvetuja, matematik, fizik, kimi e tjerë, ndërsa sektori artit përfshin kursin e kantos, kursin e instrumenteve, kursin e pikturës. Dhe më thënë të gjitha këto përfshinjen në qendrën kulturore të fëmijëve, pra përbëhet nga kurse, nga instruktor, dhe nga përgjegjës të kurseve. Çfarë mund të themi për të gjitha të çfarë zhvillohet, le të themi, bëhet në qendrën kulturore për fëmijë dhe specifikisht le të themi tek pjesa e arteve apo tek kanto, jam më saktësisht. Specifikisht për momentin tani tek pjesa e artit kemi kursin e pikturës, kantos, sapo janë hapur kursi kitarës, i fizarmonikës dhe kursi qiftelive që vazhdon. Në krahasim me para disa vite, janë paksuar, si më thënë, kurset e qendrës kulturore të fëmijëve për arsye të ndryshme, por të këto kurse funksionojnë, sidomos kursi i kantos, do më thënë që ka vite që vazhdojnë me të njëtin rritëm dhe ka po të njëtin sukses në rritje. Ka prurje? Ka shumë prurje. Ka shumë kërkesa për kanto.
Ka shumë dhe pastaj gjatë kohës normalisht vjen duke u skualifiku dhe dalë një bërtham shumë e mirë që janë paraqit edhe në kompeticionit ndryshme dhe kanë arritur suksese mjaft të mira. Ndërsa kjo vajzë është Amina Cengu, 10 vjeqe nga Kukse. Prej një viti është pjesë e kursit të kantos. Mësuese Aisha, thotë se është talenti lindur, plus për kushtimi që ka për të ushtruar, janë element të mjaftueshëm ta konsiderosh artiste të së ardhmes. Talenta ka shumë, kërkesa ka shumë, dhe na vjen shumë keq që nuk kemi mundësi t'u plotësojmë kërkesat dhe dëshirat, edhe fëmijëve dhe prindërve që kanë shumë dëshirë t'i aktivizojnë. Festivali i fëmijëve është ndër eventet më të rëndësishme në Kukës, por viteve të fundit, hera herës, edhe nuk është mbajtur dot. Gjithsesi, mbetet tradit. Mësuese Aisha, përveç se organizatore, është edhe pjesëmarrëse në festival me këngë. Kompozimet e saj janë duar trokitur dhe pëlqyer masivisht nga publiku. Festivali i fëmijëve, të them të drejtën, është një trampolin mjaft e mirë për fëmijët, sepse fëmija mësohet me skenën, mësohet me garën, mësohet me konkurencën. Dhe prej aty pastaj e ka shumë të thjeshtë të konkuroj dhe të garoj jashtë qytetit edhe jashtë Shqipërisë. E kemi mbajt me sforcët madhe festivalin deri tani, e kemi mbajt me kuptohet për arsye financiare. Festivali i fëmijëve funksionon në këtë mënyrë. Çdo vit dërgohet ftesë kompozitorët, sepse ne nuk mund të ambulojmë me artistët e qytetit tonë të bëjmë një festival. Bëjmë ftesë kompozitorëve të qyteteve të ndryshme, Durrësi, Shkodra, Korça, Tirana, që marrin pjesë. Këtu paraqisin këngët e tyre, edhe pastaj bëhet gara konkurimi në skenën e Pallatit të Kulturës. Tani për arsye financiare ka 2 vite që është ndërprerë. Po thuaj se çdo vit këngë nga Festivali i Fëmijëve të Kukësit janë paraqitur edhe në Festivalin Mbarkombëtar të Shkodrës. Dhe gjithmonë kanë dalë me çmime. Çdo vit janë ndarë me çmime. Pastaj janë është edhe pjesa e kompeticionit që thash paraqitem. Talentet e Kukësit janë ftuar në shumë studio televizive tjera, do të thënë janë paraqitur shumë densisht. Hapësirat që kanë në Kukës për të shfaqur janë të pakta, por talentet e vërtet gjithmonë arrin të depërtojnë dhe arrin sukses. Kanë kaluar shumë breza, po flas për brezin e fundit. Për brezin e fundit, Alicia, Anisa, Ana, Diana, Glevis, Elnori, Daniela, domethënë që janë figura që vazhdojnë herë mas herë dhe ftohen akoma në studiet televizive si këngëtar. Përveç se kompeticionit të The Voice-it që ajo ishte mëse e dukshme dhe këto vajza na kanë bërë shumë krenare. Pastaj tani është brezi tjetër që do edhe pak punë, duhet edhe një vit, dy vite të paktën, sepse periudha e pandemisë bëri një lloj shkputje, sepse këto shkojnë zinxhir. Një brez, pastaj vjen brezi tjetër, pastaj brezi tjetër. Edhe periudha e pandemisë e krijoi një lloj shkëputi, është si ekipet zinxhir në sport. Mirë po, mendoj që këto dy vite jam e bindur se është krijuar një bërtham mjaft e mirë, që shumë shpejt mund të paraqiten kompeticione të ndryshme, gara të ndryshme pa domethënë shumë suksesshëm. Edhe tani në këto momente. Në fakt, a mungojnë aktivitetet, angazhimet, organizimet në artë në Kukës? A pa çka se ka talente, mund të themi që janë pak edhe të rinj sikur nuk motivohen. Çfarë duhet bërë për të motivuar? Tani të them drejtën, përgjithsisht nuk është vetëm për Kukësin. Ky problem është problem, domethënë hyrja e teknologjisë ka bërë këtë pak largimin nga, si më thënë, të shijuarit të artit direkt, live. Sepse tani e ke gjithçka në telefon, edhe rinia normalisht janë shkëputur. Pastaj është një lloj shkëputje edhe për arsye se çfarë i servire të rinis. Dhe tek arti i vërtetë, tek muzika e vërtetë shohim një lloj zbeje, një lloj largimi. Megjithatë ne përsëri nuk stepemi. Unë për shembull vajzave të mia
nxënësve që mësoj me to, unë u sugjeroj muzikë të bukur. Unë i orientoj aty, se në fund fundit, ne kemi ndorë çfarë ju japim fëmijëve, pavarësisht se ato në ambiente të ndryshme orientohen në drejtim të gabuar. Të paktën për nxënësit që marrin pjesë në kurset e artit, ne mundohemi përgjithsisht të orientojmë tek muzika e bukur, tek muzika që ka vlera. Sipas mësuese Aishës, ka nevojë për më shumë mbështetje apo vëmendje nga instancat në fushën e artit. Është thjesht dëshira e instruktorëve për të punuar me këta fëmijë dhe dëshira e fëmijëve për të marrë me art. Nuk është se ka një vëmendje të veçantë. Por kur është dëshira dhe pasioni, kur është dëshira dhe pasioni e dy palëve, instruktorëve, e jona dhe nxënësve, besoj se bëjmë diçka, do më thonë, gjelet diçka, edhe për kuksin. Nuk është shumë vëmendja instancave që ju ta kanë, sepse edhe fakti që muzika para disa vitesh ka qenë 2 orë një javë dhe tani është 1 orë një javë, tregon, do më thonë, që sa të interesuar janë instancat që ta kanë të merren me këtë punë. Do më thonë, 1 orë muzikë një javë është tani për fëmijë. Për audicione, mund të ketë jo më pak se një muaj që ne kemi bërë disa audicione në përshkolla. Kemi përfshirë edhe shkollën e Gostilit edhe Bicaj, duke qenë si janë fshatra më afër që mund të kapin kuksin, do më thonë për kurse. Për këto kurse që hapën tani kitara, fizarmonika. Ndërsa infrastruktura në masën më të madhe është e plotësuar, si ambientet e përshtatshme edhe instrumentet. Të gjithë ambientet dhe infrastrukturën e Pallatit të Kulturës ne e kemi në dispozicion. Për fatin tonë, kushtet janë shumë të mira tani, kushtet janë shumë të mira, mbështetjen e kemi shumë të madhe dhe bashkëpunimin e kemi shumë të fritshëm. Qendra kulturore bashkisë me qendrën kulturore të fëmijëve. Ne ju bëjmë thirrje të rinjve të Kuksit, nxënësve të shkollave të nënveçare të afrohen qendrës kulturore të bashkisë Kukës. Po është edhe detyra jonë që t'i ngacmojmë pak. Mos t'i lejmë të fjetur, qoftë edhe me sporte, të angazhohen, thjesht merren me diçka. Fëmijët dhe të rinjt duhet të afrohen pranë qendrës kulturore të bashkisë Kukës në të gjitha kurset e artit dhe sportit që ofrohen. Mësuese Aisha Ademi thot se veç nxitjes së prindërve, shkollave e të tjerë, edhe qendra kulturore përmes aktiviteteve synon t'i motivoj dhe afrojë.